Ashtu sikurse dhe tek femrat, progesteroni sjell dëshirën. Ne në shkencë e quajmë libido, libido seksuale. Po. Dhe unë po ju them juve që kjo është fiziologjike dhe që kjo me kalimin e kohës bie. Mandej po ju them, tek femrat, sot ne po të shikojmë që në sajë të një jete dhe të një diete moderne, të një diete me substanca toksike, me ushqimet përpunuara, me problemet e përpart, sidomos është plastika, janë ftalatet, janë parfumet, janë shampot, janë sapunërat, proceset e bukurisë, proceset e kozmetikës, janë të gjitha ushqimet e përpunuara, janë ushqimet e shpejta, ushqimet e paketuara, mishrat e përpunuara, makaronat, pilafi, orizi, janë këto gjë. Pra, të gjitha këto dhe kontakti që kemi me substancat e tjera toksike, siç janë pesticidet, fungocidet, herbicidet dhe detergjentët në shtëpi, kanë krijuar një gjendje atakimi, një aktivitet, reaktivitet të kundërt në organizëm dhe këto substanca toksike janë futur si një mysafir i paftuar në ambientin dhe në gjakun e meshkujve dhe të grave dhe japin një imitim të hormoneve që nuk janë normal. Ndërkohë, me që Te gratë japin një menopauzë, në qoftë se menopauza te gratë shumë vjet përpara ka qenë 45-55 dhe mesatarja është 51 vjeç, ne tashi po shikojmë gra të cilat futen në menopauzë në mes të 30-tave dhe të 40-tave. Ne po kemi meshkuj që ulet aktiviteti seksual dhe kemi një sperm jo të shëndetshme dhe ulet testosteroni që në moshën 20 vjeç, në mes 30-tave. Dhe unë kam një ide që po jo them. Po. Dhe të vazhdimisht dhe me pacientët që më vinë. Në moshën 40, sperma aktiviteti bie. Dhe unë me kam dhe një këshillë që të tërë meshkujt nga mosha 25 deri në 45, çdo 3 deri në 5 vjet duhet bëjë një spermogram. Spermograma është ajo e cila shikon shëndetin riprodhues dhe testosteronin. Po, ju e përmendët tani pjesën e përkujdesjeve kozmetikeve, përkujdesjeve të bukurisë. Pra, çfarë do të thotë kjo për djem që bëjnë trajtime bukurie gjatë gjithë kohës, para që janë shkojnë në sauna, bëjnë trajtime të ndryshme me lazer në trupin e tyre, mbase edhe për heqjen e qimeve. Po ju them unë. Çfarë do të thotë kjo? Po ju them unë. Kjo është pak a shumë e ndarë te meshkujt dhe te gratë. Po. Por ajo që po ju them, meqë jemi ke meshkujt, po. Unë dua që të më dëgjojnë të gjithë meshkujt sot, Zoti ka bërë që organet ose gjëndrat endokrine të mashkullit që janë testos, që janë testet, i ka nxjerrë jashtë trupit. I ka nxjerrë jashtë trupit. Pra, në qoftë se vezorët janë brenda organizmit të gruas, testet kanë dalë jashtë trupit. Dhe testet kanë dalë jashtë trupit për një qëllim të caktuar, sepse testet duhet të kenë një temperaturë më të ulët se sa temperatura e trupit që të funksionojë, që të funksionojë sperma. Sperma është një emulsion që prodhohet nga prostata, që ka brenda spermën që prodhohet nga testosteroni dhe nga hormonet mashkullore, por problemi qëndron që kjo spermë që të jetë vitale, që të jetë e shëndetshme për shëndetin riprodhues, duhet të jetë normale. Dhe ne kemi shumë raste kur sperma është e dobët. Dhe sperma ka të bëjë shumë ke ajo që kërkojmë ne sot ke shëndeti riprodhues. Dhe në lidhje me pyetjen tuaj po ju them këtë gjë. Veprimi i substancave të huaja që quhen ksenoestrogen ose substanca toksike, të cilat merren, siç thamë, me ushqimet, me fast foodet, me ushqimet e sheqerosura, me Coca-Cola, pizzat, që janë këto hot doget, që janë këto salamerinat e këto të gjithë ushqimet e përpunuara, këto veprojnë në mënyrë negative dhe krijojnë një ulje të hormoneve, atë që thamë, komunikimin në fillim fare të qelizave. Dhe e dyta është kjo që ka shumë rëndësi. Testet duhet të mbahen të freskëta. Unë para ca ditësh kam thënë, më vjen shumë keq që meshkujt të tërë veshin pantallona të zeza dhe të gjithë mbajnë të mbathura të zeza. Të gjithë të mbajnë të mbathura nga ato plastiket. Në 2019-ën, 20-ën, është bërë një studim, një studim. shkencor dhe është vërtetuar që të gjithë ata meshkuj që mbajnë të mbathura poliester, krijojnë një voltazh elektrik në mjet të fërkimit me skrotumin dhe me testet dhe sperma pushon azospermi. Dhe studimi është bërë për një vit. Dhe kanë parë që te këta njerëz të cilët qëndrojnë me orë të gjata në karrike, që krijojnë temperaturë, që futen për sauna, që lahen nëpër vaska, që janë në kontakt me rrezet X, që janë shoferat e trajleve që lëvizin, nuk lëviz, që qëndrojnë vazhdimisht ulur.